që ne fillojmë punimet sepse normal që do hym diku se nuk mund të qëndrojmë dot me qera gjithkohën. Dhe e kemi parë që në fillim ka një pendencë pallati në krahun e majt. Dhe këto punime që ne bëjmë, që të kenë kuptim, duhet patjetër të shikohen kolona, dëmtimet, deri në çfarë grade janë, që të forcohen dhe pastaj edhe ndërtimet tona mos jenë thjesht një buzëkuq, por të jenë të kuptimta që të rrim dhe të flejmë rehat. Por problemi është që nuk e hap njëri zgjidhje, ha të merr 5 milion lekë thotë. Çfarë do bëj shpizën 5 milion lekun? Ata bëj bashkia shpizën 5 milion lekë. Unë jam s'kam asnjë lloj kundërshtimi, nuk dua se lekë. Bashkia të bëj njerëzit siç është, siç e patat ma bëjnë. Këtë dua dhe unë. Po shkon bashki nuk të bëkë nis një njerëz. Ju e keni nënshkruar kontratën tash për të marrë grantin? Jo, nuk e du grantin, se unë nuk bëj kompromis me bashkinë për 5 milion lekë. Unë po firmosa për 5 milion lekë, unë jam i vdekur nga ana ime. Se kush më jep garanci mua këto murë që është shkatërruar këtu? Po mi kush... zgjidhja deri tani. Asnjë lloj zgjidhje. Do vim thotë të bim ekspertët inxhinierë nga Tirana që nuk ka ardhur njerëj në botë. Edhe nuk e di kush është ky zotëria që shpinë time e kanë nxjerrë DS3 pa emër, pa firmë. Kush është inxhinieri? Megjithmonë është shumë pushim, është punë do ta kërkoj kush është ky zotëria që nuk ka ardhur asnjëherë në shpinë time dhe ka nxjerrë shpinë time DS3. Kur katët e parë janë shkatërruar se kanë krau rrugës se ne nuk ka asnjë lloj muri, edhe vetëm ky është muri kryesor që ma pallatin. Personalisht e kam takuar një herë, më tha, unë e di që pallati që ju jetoni është DS4. Kush e ka vlerësuar DS3 të majë përgjithësi? Ajo ka ardhe, ka pa shpintime, edhe më ka thonë që të kombohen kesë 3-4 herë, që bashkia duhet bi inxhinjerët e saj të bëjë një verifikim që nuk vjen njerëj.